është 19 mbrëmje. Ju se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vision Plus ja dhe titull kryesor për sonte. Opozita është e vendosur që të vijojë protestat deri në rrëzimin e Edi Ramës. Ajo diskuton hapat që do të ndjek për të mos lejuar zgjedhjet më 30 qershor. Presidenti Meta jep alarmin për ndikimin negativ të krizës në ekonomi dhe veçanërisht në turizëm. Palët të reflektojnë urgjentisht. Ministri i Jashtëm në detyrë Gent Cakaj në Berlin me përfaqësues të Bundestagut merr mbështetje për çeljen e negociatave. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Aksident tragjik në Kavaj, makina godet për vdekje një grua, humbi jetën edhe dy të rinj, edhe në Fier përplasen automjetet një viktimë. Mbërina dhe trupi i Klodian Tanushit që humbi jetën në krye të detyrës në Letonin, nesër ditëzije ushtaraku shpallet dëshmoria dheut. Rrjetet sociale po rrezikojnë fëmijët, një në tre të mitur ka akses në informacionet online, kërkohet që edukimi mbi median të bëhet në shkolla. Opozita është e vendosur të mos bëjë asnjë hap pas në rrugën e protestave. Sot në salinë e Partisë Demokratike Lulzim Basha ka takuar aleatët dhe krerët e degëve të partisë me të cilët ka diskutuar tubimin e radhës dhe planin për të mos lejuar zgjedhjen në 30 qershor. Mbas pak do të lidhemi dhe me salinë e Partisë Demokratike, por fillimisht le të ndjekim kronikën e ditës. Tre ditë pas protestës së pestë kombëtare, opozita ka nisur sërish përgatitjet për aksionin që do të ndjek në vijim. Fillimisht, Basha është takuar me aleatët në selinë e PD-s, nga ku është përcaktuar se do të vijojë qendresa ndaj qeverisë, e po ashtu janë diskutuar edhe detajet e protestës së ardhshme. Në përfundim të këtij takimi, ishte Dashamir Shehi, i cili edhe një herë artikuloi qëndrimin se në 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje. Zgjedhje me datë 30 nuk ka. Mbaroj, kjo është e para, mesazhi kryesor, po i sqarojmë qytetarëve që për të sa që Partia Socialiste ka filluar manipulimin zgjedhor qytani me fjalë që Komisioni Qendror Zgjedhor është pastuar, atje ku janë arshivat, ne deklarojmë që sot që më shumë se 25 kandidat nuk ka garë konkurruese, do më thënë 36 bashki janë pa kandidat alternativ. Doon qytani kanë ram moralisht zgjedhjet. Aksioni do të fatkeqësisht do spostohet në shumicën në rrugë. Sigurisht që nuk heqim dorë as me takimet me ndërkombëtarët, as me informacionin me mediat, as me takimet e sallave, si të thush me merinin e qyteteve, me intelektualet, por aksi kryesor është protesta e rrugës. Më pas në Selim Blu kanë bërritur kryetarët e degëve të Partisë Demokratike në rrethe, me të cilët është diskutuar data 25 maj si dita e protestës së radhës kombëtare. Një ditë më parë, kryeministri Rama foli për dialog me opozitën, por duke refuzuar të negociojë datën e zgjedhjeve lokale, ndërsa pak orë më vonë Basha ju përgjigj duke thënë se vetmi kushti i opozitës ishte largimi i tij dhe krijimi një qeverie tranzitore. Lidhemi tani drejt për së drejti me Olta Blacerin në selinë e Partisë Demokratike, ku duket se ka mbaruar kjo ditë e ngjeshur takimesh. Olta, përshëndetje, si mund të përmblidhet kjo ditë në selinë e Partisë Demokratike? Po tani kemi një datë zyrtare të Demokratike. Noi kemi një problem teknik, do të përpiqemi të lidhemi pak më vonë me Oltën e Cimëtej. Presidenti Meta tërhoqi vëmendjen për pasojat e krizës politike në ekonomi, kreu i shtetit foli për efekte negative në turizëm, ndërkohë që bëri apel për reflektim urgjent nga palët politike. Situata politike në vend me opozitën që vijon protestat edhe të dhunshme, duket se ka ndikuar negativisht në sezonin turistik në vend. Këtë konstatime ka bërë vetë kreu i shtetit Ilir Meta, i cili ka bërë apel klasës politike që të reflektojë sa më parë. Për fat keq, kriza politike ku ndodhet vendi, po sjell pasoja tepër të rënda edhe në ekonomi. Efektet e para kanë filluar të ndihen në turizëm dhe operatorët e cilësojnë situatën dramatike. Edhe për këtë arsye ia vlen të reflektohet urgjentisht, përndryshe do të goditet rënd turizmi dhe gjithë familjet shqiptare që mbështesin mirëqenien e tyre në këtë sektor kyç të ekonomisë tonë.
Këto deklarata president Ilir Meta i bëri nga skrapari ku mori pjesë në çeljen e sezonit turistik dhe ku vlerësoi atraksionet e arzakonshme që ofron kjo zonë, që nga natyra, mikpritja, tradita e kulinaria e veçantë. Një tjetër apel kundër dhunës në protesta në Tiranë vjen nga diplomatat e huaj, këtë ardh nga ambasadori austriak Sattler. Ai kërkoi që partitë të lënë një retorikën e ashpër dhe të mendojnë për dialogun. Ambasadori i Austrisë në Tiranë, Johan Sattler, i është bashkuar apelit të diplomatëve të tjerë të huaj, duke kërkuar nga liderët politik të ulin armët e konfliktit e të gjejnë patjetër rrugën e dialogut. Të ndalojnë retorikën e dhunës dhe të urrejtjes. Përfaqësuesi ndërkombëtar janë në vend për të ndihmuar, por përgjegjësia mbi vetë drejtuesit e vendit. Sattler u shpreh se të gjithë presin nuljen e palëve në tryezën e bisedimeve. Ka ardhur koha që partitë politike të zgjasin dorë njëra tjetrës. Ne kemi patur 5 protesta të mëdha dhe është koha të mendojmë për dialog politik. Këtë e presin dhe qytetarët shqiptar që të funksionojë dialogu. Duke komentuar protestat e opozitës, ambasadori deklaroi se qytetarët kanë të drejtë të protestojnë, por dhuna është e papranueshme. Ministri në detyrë për Europën Gent Saka u takua në Berlin me parlamentar gjerman, përfaqësues të grupeve politike dhe komisioner parlamentar të angazhuar me çështjet e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit. Saka u kërkoi përfaqësuesve të Bundestagut të mbështesin Shqipërinë për çeljen e negociatave për antarësim. Deputetët gjerman rikonfirmuan qëndrimin pse BE nuk është e plotësuar pa Ballkanin perëndimor, duke siguruar mbështetje për Tiranën. Ata vlerësuan ecurinë e reformave integruese. Edhe komisioneri për zgjerim Johannes Hahn ka mbajtur disa takime me përfaqësues të Bundestagu Gjerman, ku ka marrë mbështetje për negociatat. Zgjerimi është një proces i bazuar në merit dhe njohja e progresit nga ana e BE-s për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut është një çështje që duhet të kryhet përpara verës, shkruan Hahn në Twitter. Opozita, siç po kuptohet, do të vijojë organizimin e protestave pa hequr dorë si pasaj nga kërkimi i daljes nga kriza, edhe përmes kontakteve apo konsultimeve me faktorin ndërkombëtar. Ndërkohë që vijon një ona e shfaqjeve të dhunës në dy protestat e fundit të opozitës së bashkuar, debati publik vërtitet edhe mbi krahasimin me protestat e socialistëve kur ishin në pushtet. 21 janari 8 viteve më parë, po sillet në kujtesë në ditët e fundit si pjesë e gjykimit publik mbi sjelljet politike të qeverisë dhe opozitës dje dhe sot. Njëri ndër politikanët më aktiv në protestën e 21 janarit është deputeti Besnik Bari, i cili është sonte i ftuar në studion e lajmeve. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Pyetja e parë për ju, çfarë mendoni për qëndrimin më të fundit të opozitës që këmbgul të vijojë me protestat? Sigurisht është një drejt legjitime e tyre për të vijuar protestat, por ama jo në këtë format si po i kryejnë ata sot. Dhe kjo është shumë e qartë kundërshtimi ynë si pozit, por njëkohësisht edhe kundërshtimi opinionit publik në përgjithësi dhe opinionit ndërkombëtar në lidhje me dhunën që ato kanë shfaqur në gjitho protesta. Dhe të gjitha janë të dhuna është në kundërshtim me ligjin e organizimit protestave. Dhe ne nuk kemi parë asë një herë përveç e rasteve kur kjo opozit ka qenë opozit, pra edhe pas viteve 97, ka patur një agresivitet të ngjashëm, pra ajo është koherente, si thuash, përsa i përket pjesës agresive, dhe këto janë manifestuar me djegjet kryeministrisë, siç ka ndodhur në vitin 98, dhe njëkohësisht edhe siç po shikojmë dhe sot me tendenca shumë të qarta për djegur kryeministrin. Nga një anë, kurse nga ana tjetër ne shikojmë, si thuash, rolin apo qëndrimin e kësaj opozite kur ishen në pushtet. Do t'ju pyes, zoti Bare, sinjalet për hapjen e dialogut deri dje, që ishin deri dje në skenën politike në Tiranë, sot sikur janë sfumuar. Çfarë besoni ju si shumicë, a do të arrihet deri në uljen e bisedimeve, deri në dialog? Ne kemi qenë të hapur vazhdimisht, pra vazhdimisht i është trirë dora, vazhdimisht i është trirë mundësia për të krijuar një marrëveshje që ka qenë e mundur që të realizohet, por që është kundështuar me forcë nga Lulzim Basha. Dhe kjo lidhesh me faktin se, po që se do të kishte një marrëveshje, ai do ishte i detyruar që të futesh në zgjedhje, dhe ai është, pastaj po prapa ai parashitë humbjen dhe një humbje tjetër e tij, do thotë që ai të largohet nga skena politike. I gjithë ky qëndrim është i lidhur praktikisht me faktin për të shpërtuar jetën politike të Lulzim Bashës. Dhe ai e stimulon këtë gjë. Zoti Basha thotë sot në diskurin e tij politik flet për dhunë barbare të shtetit
në zhvillimin e protestave. Kujtoj që ju keni qenë i pranishëm dhe një ndër njerëzit kryesor politik të Partisë Socialiste në protestën e 21 janarit 8 vite më pas dhe në atë që ndodhi. Mënyrën se si u hetuaj ngjarje. Krahasimi ndoshta është pak i guximshëm sepse atëherë pati 4 të vrarë, por sigurisht kalon koha, shoqëria, shteti, të gjitha përmirësohen. Nuk ka si krahasuar. Un kam qenë kryetar partie për Tiranën dhe padyshim bashkë me kolegët e mi isha pjesë e rëndësishme e organizimit të protestës të 21 janarit dhe ka një dallim, një kontrast shumë të madh ndërmjet Ramës, kryetari opozitës Ramës, kryeministër, dhe nga ana tjetër të çiftit Basha Berisha, kryeministër dhe ministër i brendshëm dhe sot kryetar të dytë të opozitës. Kjo duket shumë qartë në rastin e 21 janarit. Unë vazhdimisht kam qenë në kontakt me kryetarin e opozitës në atë kohë, pra zotin Rama, i cili vazhdimisht kishim kontakte dhe kërkonte që ne deputetët të ulnim tensionin. Ka patur dhe një moment të tillë kur në platformën e kryeministrisë kishin hypur një grup njerëzish dhe ata ishin me shpinë nga kryeministria, valvisin një flamur dhe më thot mua që shko atje dhe uli ata njerëz. Ata ishin fare paqësisht, pra nuk ishin as gur, as bomba molotov në përduar, ishin thjesht manifestonin, do me thënë lidhur me faktin se ishte një numër jashtëzakonisht i madh dhe unë kam tentuar njerëz goditën policinë me shkopinë e parullave që mbanin në dorë. Këto skena kemi parë gjithsesi. Por kjo është shumë pak në krahasim me këtë që po ndodh sot dhe ne pikërisht atë pra pjesa e deputetëve përfshir mua edhe kryetarin e opozitës jemi përfshir në një veprim për të ulur këtë tension. Kemi qëndruar ndërmjet policisë edhe opozitarve atëhere të irrituar, meqense edhe policia në atë kohë përdori bomba lotësjellëse, përdori zjarfikset me ujë dhe ne kemi qenë midis tyre për t'ulur tensionin. Vazhdimisht unë komunikoja me drejtorin e policisë Tiranës në mënyrë që t'ulnim këtë tension. Çfarë SMS-i i dërguat zotit Rama dy ditë më parë apo dje gjatë konferencës për shtypje që ai e përmendi apo jo? Ishte pikërisht kjo, ishte pikërisht ky fakt që unë në komunikim me zotin Rama u orientova që të shkoja të hypja në platformën e kryeministrisë dhe të ulja ata njerëz që ishin sa më larg murit të kryeministrisë. Dhe aty unë kam takuar një person nga Lezhë, i cili kishte 12 pushkatuar. Pra, ajo revolt ishte revolt popullore, ku kishte të djathtë dhe të majtë. Për kundrejt asaj që po ndodh sot, që ne shikojmë punojësit e bashkisë, njerëz militantë që janë përreth, pra, për masat, dimensionet dhe njëkohësisht edhe karakteri i protestës ishte komplet i ndryshëm. Dhe ne shikojmë sot për shembull Ramën kryeministër dhe Berishën dhe ka një sekuencë shumë domethënëse. Berisha shprehet në një emision televiziv në atë kohë thotë që nëse do të sulmohet edhe posta e policisë më të largët në Shqipëri, do të ketë snajpera që ai nuk do të vijë gjallë në Tiranë, pra do të vritet. Pra atë qëndrim që mbante Berisha e justifikon edhe me vrasjen që bëri të katër njerëzve. Kurse sot është ky njeri që dënonte atëherë nëse do të kishte tendenca të ngjashme siç po bën opozita sot, pra do ishin viktimizuar. Sot a i shkon dhe kërkon që dje kryeministin, ashtu si që bëri në 88-ën. Ky njeri, pra, në të dy rastet është agresiv dhe, si thua, shkakton viktima. Kjesht për të përcaktur, e ka thënë në Vision Plus, në studion e Real Story, këtë që ju sa po cituat. Pyetja e fundit, zoti Bare, në trazira, në skenarin e eventual të trazirave në 30 qershor, në qofë se opozita zbaton atë që është duke thënë ose duke lënë të kuptohet që do të blokojë edhe përmes aksioneve, përmes konfrontimeve që njerëzit të votojnë në 30 qershor. Pra për ngjarje të dhunshme, si do ta përballonte shteti, shumica, partia juaj politike një situatë të tillë që do ishte së pari një ka një ligj i cili është miratuar nga vetë zoti Berisha. Edhe ne kemi votuar për ata, edhe ne kur ishim në opozitë, lidhur me personat që ndërhyjn dhe që shkaktojnë dhunë në qendrat e votimit. Pra ky është një ligj që Kodi Penal parashikon dënimet përkatëse. Ligjet i kemi të mira. Ligj, dakor. Ligji dënon sot edhe ata që hedhin molotov. Tani, ligji është një gjë. Ata do vijnë përpara përgjegjësisë, padyshim. Tashi ka rreth 6000 qendra votimi në gjithë Shqipërinë.
kapacitetet njerëzore të Zotit Basha, jam ju i keni parë që këtu mblidhen disa mira. Është e pamundur që ai edhe po qese do të kërkonte që të ushtronte dhun është e pamundur. Kjo mund të ndodhë në disa qendra votimi, por kjo nuk ka për të ndodhur në shumicën dërmuese të qendrave të votimit, për arsye se së pari ligji do i ndaloj, rendi do të veprojë, së treti populli nuk është me ta dhe së katërti vetë votuesit që do shkojnë atje nuk do të lejojnë që të manipulohen dhe të pengohen nga kjo e drejtë legjitime që është një e drejtë dhe është si thua themeli i demokracisë. Zoti Barri, faleminderit që ishit sot me ne në studion e lajmeve. Ecim tek. Humbja e kontrollit të makinës ku udhëtonin dy të rinj shkaktoi një tragjedi në kavaj mbrëmjen e së martës. Pasi përplasi për vdekjen një grua, mjeti përfundoi në një pikë karburanti e përpasoi humbi jetën 23 vjeçari Gentian Belba, por edhe shoku i tij Wilson Cara nuk mundi t'i mbjetonte plagëve, ndërsa ndroi jetë këtë mëngjes në spital. Aksidenti tragjik me tre viktima në kavaj ndodhi në një rrugë që përdoret edhe si pedonale nga qytetarët. Shpejtësia tej normave të lejuara, por edhe lagështia në rrugë dyshohet se ishin shkaqet e aksidentit. Ky është momenti fatal kur makina e tipit Mercedes-Benz, në të cilin udhtonin dy të rinj, humbi kontrollin, duke aksidentuar për vdekje 46 vjeçarin Lumturi Demrozin e dëmtuar vajzën e saj, e duke u përplasur më pas me tabelën e një karburanti. Nga aksidenti tragjik mbrëmjen e së martës, krahas 26 vjeçares, mbeti i vdekur në vend edhe Gentian Belba, 23 vjeç. Ndërkohë, mëngjesin e së mërkurës ndroi jetë në spital edhe 24 vjeçari që drejtonte automjetin Wilson Cara, i cili nuk mundi të mbijetojë plagëve të marra dhe këtë të mërkurë do të festonte ditëlindjen. Ndonse në këtë aks, në dalje të qytetit nuk mungon sinjalistika, banorët e kavajës thonë për Vision Plus se në vendin ku ndodhi aksidenti nuk ka një semafor, çka e bën këtë rrugë burim aksidentesh. Duhet jetë edhe krykëzimi, kjo është atje, ka qenë semafori edhe sheqë. U vu sa përpreshërit e rrugës edhe sot nuk punon. Betbetiot është edhe këtu, e mire do të ketë mje kalim. Shoferi do të bëjë kujdesë. Se lumë ka grobi. Nuk e respektojnë njerëzit, si komësorët dhe si makinat. Do të ketë polici, të më kontrol. Si pas policisë, drejtuesi i mjetit ku udhtonin të rinjt, për të shmangur komësorët që tentuan të kalonin nga njëri kraj rrugës në tjetrin, humbi kontrolin. Pas daljes nga rruga, makina përplasi për vdekje gruan, ndërsa vajza e saj, 21 vjeçare, mori lëndime të lehta. Në këtë aks, shpejtësia maksimale e lejuar është 50 km në orë, ndërsa nga hetimet paraprake, automjeti që shkaktoi aksidentin ka lëvizur më shpejt. Një tjetër aksident tragjik ka ndodhur këtë radhë në aksin rrugor Levan-Tepelen. Përplasja e dy makinave i ka marrë jetën 58 vjeçarit Shkëlqim Bregu, ndërsa u plagosën Taulant Hoxha 32 vjeç dhe Elison Cane 35 vjeç. Ngjarja ndodhi sot pas dite ku një furgon u përplas me një autobus të tipit Benz, me një automjet të tipit Benz. Dy të plagosurit, banues në Tiranë, ishin pasagjerë të furgonit, nërsa viktima Shkëlqim Bregu nga Përmeti, mësot se ishte drejtuesi autoveturës. Nuk dihen ende shkaqjet e aksidentit, por dyshohet se devijimi i mjeteve ka ndodhur nga shpejtësia dhe manovrimi i gabuar. Autoritetet italiane kapën në barin një ngarkesë kokaine të pastër që kishte si destinacion final Shqipërinë. Droga u gjetë fshehur në një kamion me patate të ngrira, ndërsa u arrestuan dy shqiptarë. Bashkë me sasinë e lëndës narkotike u sekuestruan dhe 150.000 euro. Këto janë pamjet kur policia italiane ka zbuluar 7 kg kokainë dhe mbi 150.000 euro cash të fshehura në një kamion frigoriferik në barin të vendit Fshinjë. Në pranga kanë rënë dy shqiptarët, përkatësisht 30 dhe 44 vjeç, identiteti të cilëve nuk është bërë ende i ditur për mediat. Sipas mediave italiane, kamioni në të cilin ishin ngarkuar 20 ton patate të ngrira, mes të cilëve ishin fshehur edhe kokaina dhe parat kesh, ishte nisur nga Holanda për të kaluar përmes Italisë me destinacion final Shqipërinë. Gjatë kontrollit autoritetet kanë zbuluar fillimisht sasinë e parave. Më pas janë gjetur edhe pakot e kokainës,
Ndaj dy shtetasve shqiptar të arrestuar rëndon akuza për trafik ndërkombëtar të drogës, e çështja tashmë i ka kaluar gjykatës së Barit. Ndërkohë hetuesit vijojnë punën për zbulimin e personave të tjerë të përfshirë në trafikun e drogës. Familjarët dhe ministri e mbrojtjes pritën në aeroport trupin e ushtarakut Klodian Tanushi, që humbi jetën në krye të detyrës në Letoni. Nesër vendi është në zi kombëtare, ndërkohë që do të zhvillohen edhe homazhe në nderim të majorit të shpallur Dëshmori Adheut. Trupi i pajeti i major Klodian Tanushi mbërriti në Adhe mesditën e kësaj të mërkure. Tanushi humbi jetën 5 ditë më parë në Letoni, duke mos mbijetuar plagëve të shumta të marra nga shpërthimi i municioneve. Trupi i dëshmorit të Adheut u prit nga familjarët e tij, ministre e mbrojtjes Olta Gjaçka, si dhe ushtarak. Homazhet për majorin do të mbahen të njëjtë në Muzeun Historik Kombëtar, ku të pranishën do të jenë edhe përfaqësues të lartë të shtetit. Klodian Tanushi mbeti i plagosur rënë gjatë stërvitjes në bazën ushtarake në Letoni dhe vetëm pak ditë më vonë doroi jetë në spital. Nga shpërthimi humbi jetën edhe nëntetarja Zarife Hasanaj dhe u plagos një tjetër ushtarak shqiptar. Dështon për të disatën herë seansa gjyqësore për Emiliano Shullasin dhe antarët e grupit të tij. Shka ku bën mos funksionimi i treshës gjykuese. Në seansën e përparshme, gjykata e apelit për krimet e rënda i kërkoi Këshillit të Lartë Gjyqësor për të zëvendësuar gjyqtaren e përjashtuar. Në seansën e kësaj të mërkurë, avokati Denjon Bogdani pretendoi se nuk ka marrë një përgjigje për kërkesën që ka bërë për përjashtimin e gjyqtares Albana Boksi. Por sipas gjykatës, përgjigjja ka mbërritur dhe kërkesa gjendet në sekretari. Në nëntor të vitit të shkuar, i gjithë grupi u dënuan në total nga shkalla e parë me 55 vite burgim, nga të cilët 14 vite vetëm për Emiliano Shullasin. Nuk munguan edhe këtë të martë emocionet e forta në ekranin e Vision Plus, emisioni nga e para. Paraqiti mbrëmjen e djeshme historinë e një tjetër familje në kushte të vështira, jeta e së cilës faktikisht ndryshoi. Nga e para dhuroi të tjera emocione këtë të martë në Vision Plus. Ekipi i këtij formati këtë herë bëri të lumtur familjen Haxhiu. Pas ndarjes nga jeta të bashkëshortit, kryefamiliarja e familjes Haxhiu, Vasilika, u detyrua të përballonte e vetme rritjen e tre fëmijëve të saj, Kristit, Kasandrës dhe Kanelës. Me ndihmën edhe të komunitetit, ajo ja kishte dalë të siguronte atyre një banesë, por kushtet brenda saj e veçanërisht lagështira kishin vështirësuar së tepër mjetesën brenda saj. Të gjitha mobiljet ishin në gjendje të degraduar, ndërsa Kristi vuante prej kohësh nga astma. Unë mbijetoj vetëm nga fëmijët. Pjesa ekonomike dhe financiare në këtë familje ka munguar, por nuk ka munguar dashuria dhe nuk ka munguar lidhja e fortë që kanë me njëri tjetrin. 1, 2, 3. Mirë se erdhët në shtëpinë tuaj. Surprizat nuk munguan për familjen Haxhiu. Pas kontaktit nga stafi, futbolisti i kombëtares Armando Sadiku, në pamundësi për të qenë vetë prezent, i dërgoi një video mesazh inkurajues Kristit. Përshëndetje Kristi. Të uroj shumë suksese në futboll dhe mos hiq dorë kur nga ëndra jote për të bërë futbollist. Suksese të përqafoj dhe do shihemi së shpejti. Bluza me numrin 10 e firmosur nga Sadiku, si edhe një kontribut financiar, do të shtonin edhe më tej emocionin për Kristin. Mua më ka pëlqyer shumë shtëpia, po surpriza që më ka pëlqyer më shumë ishte mesazhi që më dha Armando Sadiku edhe bluza. Edhe për Vasilikën erdhi dedikimi i ndjerë nga fëmijët e saj për të gjitha sakrificat që ajo kishte bërë në rritjen e tyre. Të duam shumë dhe qesh gjithmonë për ne. Një tjetër mision i përmbushur me sukses. Ndërkohë që mori falënderimet e familjes Haxhiu, stafi nga e para nisi rrugëtimin e tij drejt një tjetër destinacioni. Faleminderit.
Fëmijët mbeten të rrezikuar nga ekspozimi në rrjetet sociale. Një studim i autoritetit të medias tregon se 1 në 3 të mitur ka akses në median online. Kreu i këtij institucioni kërkoi nga Ministria e Arsimit që në kurrikulat shkollore të përfshihet edhe edukimi me median. Media sociale dhe fake news është kthyer në një shqetësim sa i takon ndikimit tek fëmijët. 3 në 4 fëmijë janë të pajisur me smartphone dhe 3 orë të ditës së tyre i shpenzojnë në internet, ku janë më të ekspozuar ndaj bullizmit. Kreu i autoritetit të medias audiovizive, Gentian Sala, kërkoi nga Ministria e Arsimit të përfshirë në procesin mësimor edhe edukimin e fëmijëve me median. AMA e ka parë mbrojtjen e fëmijëve në mediat audiovizive të lidhur ngushtë me procesin e edukimit mediatik. Është prirje viteve të fundit të autoriteteve rregullatore europiane për të investuar fuqishëm në atë që quhet media literacy, ku nxënësit në arsimin para universitar për 10 të rinj student janë një vëmendje e shtuar për të përfshirë në këto projekte. AMA nuk mund të zëvendësojë rolin e Ministrisë së Arsimit, agjencive dhe enteve tjera publike, që direkt apo indirekt duhet kontribuojnë në futjen e koncepteve të edukimit mediatik, por e shohim veten si aktori i dobishëm që mund të kontribuojmë në këtë drejtim. Ministri i Arsimit Besa Shahini tha se hartimi i kurrikulave të reja kërkon edhe angazhimin e institucioneve të tjera. Tani, ne ekspertizën për ta adresu këtë çështje nuk e kemi dhe nuk mund as ta kemi. Këtë ekspertizë keni ju si gazetar, keni ju si AMA, si Instituti Medias, dhe ndaj arsye pse jam sot këtu është pikërisht që ta bëjmë këtë diskutim ku njoftoj juve të na ndihmoni që të ndërtojmë programe të ngjashme që i plasojmë për shkolla në mënyrë që të ekspozojmë sa më shumë nxënës ndaj aftësive që ka nevojë të kenë për të identifikuar një lajm të rënd nga lajmi i vërtet. Duke se Shqipëria nuk i ka shpëtuar trendit global të masivizimit të mediave sociale dhe aksesit që kanë ato edhe të miturit. Bashkia e Tiranës hapi sot tregun e parë publik për rrobat e përdorura. Kjo hapësirë do të shërbejë qindra familjeve rome që merren kryesisht me këtë aktivitet. Nga sot, Tirana ka tregun e parë publik të rrobave të përdorura. Ai ndodhet në Shkoz dhe do të shërbejë qindra familjeve rome për të zhvendosur mallin e tyre nga rruga e sheshet e tjera. Në këto 4 vite kam mësuar që njerëzit ndahen në 2 kategori. Njerëzit që bëjnë gam për çdo gjë dhe njerëzit që bëjnë punë. Sa herë që kanë një gjë që duhet zgjidhur ose një sfidë që duhet t'i dhënë dëm. Edhe me Fondacionin për Shoqëri të Hapur kemi preferuar të mos jemi nga ata që bëjnë gam, seminare, konferenca, trajnime, workshop, raporte, por themi ka një nevojë për të zhvendosur një komunitet nga Bregu Lumit në Lana Bregas ose në Shkoz ose nga liçeni në banesa sociale dhe këtë kemi bërë. Velia i theksoi se hapja e këtij tregu është mundësi punësimi për shumë familje në nevojë të përjashtuara nga taksa për hapësirën publike. Duke përdorur shembullin e lidonit të gjithë e lidonëve të këtij komuniteti, duke i dhënë dinjitet për ta nxjerrë nga rruga, nga kryqëzimet, nga pluri, nga vendi ku aksidentohen në një ambient dinjitos ku për këtë komunitet që jeton me këtë lloj biznesi kemi një mënyrë shumë herë më të fisme për ta bërë këtë punë. Kryebashkiaku i bëri apel edhe organizatave të tjera që veprojnë në Tiranë që nën këtë shembull të kontribuojnë për realizimin e projekteve konkrete që u vinë në ndihmë grupeve të ndryshme sociale. Qeveria e Maqedonisë së Veriut pret në qershor një vendim pozitiv për hapjen e negociatave të antarësimit. Liderët politik tregojnë optimist se Bashkimi Evropian nuk do të bëjë asnjë shtyrje që mund të sjellë pasoje në procesin e integrimit. Maqedonia e Veriut është e bindur se do të çel negociata të antarësimit brenda vitit. Këto ditë do të diskutohet për vendimet të mëdha për shtetin të cilat do të jenë vendimtare për të ardhmen e vendit. Ne shpresojmë se së shpejti do të arrim të hapim negociatat për të bërë pjesë e BE-s. Edhe zëvendës kryeministri Bujar Osmani u shpreh optimist se vendimi pozitiv do të merret në qershor. 90% në qershor, 10% do i lë alternativë për në korik. Po që se ndodhë më tutje, vërtet do jetë dështim i procesit të integrimit në përgjësi dhe mendoj që do dëmton rënd dinamikën e zhvillimeve pozitive këtu, do jetë mesazh negativ rajonit, por edhe do dëmton kredibilitetin e Bashkimit Evropian. Raporti Komisionit Evropian si për Shqipërinë ashtu dhe për Maqedoninë e Veriut do të publikohet më 29 maj. Në datën 20 qershor, Këshilli Evropian pritet të jap vendimin për hapjen ose jo të negociatave për dy vendet e Ballkanit.
Por nëse nuk ka një përgjigje pozitive në qershor, vendimi mund të merret më vonë. Ja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashndajemi këtu, miropafshim. Bashkë do të ritakohemi nesër në orën 19:00. Kaloni një mbrëmje të këndshme.